Meteorologët në Britaninë e Madhe japin alarmin, tregojnë çfarë pret Shqipërinë javën e ardhshme. Spanja është përfshirë nga një stuhi bore që nuk rezistohej të paktën 40 vitet e fundit. E quajtur stuhia Filomena, ajo ka mbuluar me dëbor pjesën më të madhe të Spanjës, ndërsa gjysma e vendit është në gatishmëri. Stuhia Filomena, e cila prej ditësh ka mbërthyrë Madridin, pritet të mbërrijë në Shqipëri në javën e dytë të muajit janar. Alarmin e kanë dhënë meteorologët në Britaninë e Madhe. Sipas BBC-s, situata në Madrid është rënduar ndërkohë që pritet që rreshjet e dëborës të vazhdojnë edhe përgjatë ditës së nesërme. Ndërsa më pas situata pritet të lëviz drejt Europës lindore, kryesisht në Ballkan. Gjatë javës së dytë janarit në këto zona do të ketë rreshje të mëdha shiu dhe dëbore. Zonat që do të preken fillimisht do të jenë Shqipëria dhe Greqia dhe më pas edhe pjesa qendrore e Ballkanit.